Sot do merre me një byrek shumë të shpejt dhe shumë të këndshëm, sidomos për ambisat e reja dhe për vajzat që nuk din të tollin pejt byreku. Dhe unë për ato e kam një sot, ato mund të bësh dhe mëngjeseve, për shumë kur je me nge, ditë e shtunë, e dielje në shpi, sidomos koha e tashti e pandemisë, ke mundësira shumë për të gatuar dhe për të bërë gjëra shumë të mira për fëmijët në kuzhina tona. Kam marrë këtu 600 gram spinaq, e kam prej hol-hol. Zakonisht unë spinaqin e gatuj një ditë para, e laj e shplaj, e lej në kullesën e makaronave, pastaj e punoj, nuk duhet që të marri ujin e tepërt gjethja. Marrë me hamenjen time, pa kryp, mundohem të kryp atje me kufizume, dhe marrë e përzi njerë mirë, mos t'i vene vene. Bashkë me këtë ka marrë dhe një lukë çaj me energjik të thatë, ose me ndërë si mund t'i thush. E hudhë dhe këtë, se nuk gjendë do të një, edhe dy tufa me danos. Me danosin e njithë një gjithë, nuk ka njëri që nuk e njithë me danosin. Ani i përzi gjithë të përbërësit, që të marrin gjithë erëzat dhe krypën bashkarisht, mos bive në vene. I punoj pak me dorë. Tani këtu ka marrë qerekilen, djath të bardhë, edhe ja gri mrena. Nuk ka në e zahmet madhë, mundohem që të mos bëj shumë gatime me shumë përbërës, që edhe ju t'ju vrasi gjepin. Jam kanal më shumë popullor, që të dalin gjërat shumë të shishme dhe shumë të mira, duke dal gjithmonë ke tradita, jemi mësuneve që të majmë pak ekonomi, dhe të dalin gjonat mrekullushme, ja dhe unë, këtë metodë ndjek, nuk du t'i hedhë gjonat dëmë dhe t'i bëj me shumë shpenzime për një drekë të zakonshme, ose për një mëngjes. Ta shi këtë djathin e gri këshu imët e imët, mund të aboni dhe me pirun, po ja, unë po ju të regoj mënyrat më thjeshta, këshu kemi vepru dhe ne, pa shumë saltanete në guzhin, gjithmonë tradicionalja, nuk ka luks, po ka shije, më pëlqen kjo lloj recete me shumë djath, të dominoj pak djath i barë, nuk bëhet me kaçkadall kjo lloj recete. Tani marr dhe i hudh 2 lugë. Këtu kam përgatitur 50 gram tlyn, edhe tjetrën e kam shtu me vaj ullini. Këtu ka arrit gati 180 gram. Është kjo masë e imja, po i njëra është masë dëshirës, kështu që nuk ju imponoj, edhe unë do t'a hudh me terezi, se nuk më bon mirë, kam ca probleme me shnetin tim. Kështu që mundohem më ndyrën të ahedhë në basë logarisë familjes time. Ja, dy luke hudhë, se si do që tjetë, spinaci do pak, se unë i them barë, po si dha shije pak i njëra, është një gjosi pa shije. Ja, dy luke hudha, nuk se i hudha e të provën. Gjithë përbërësit me i venë, gri dhe djathin, u dhe dy lugë kënyrë, edhe maroj gjithë kjo hargja. Edhe hargja o gati. Ta që këtu ka marrë dhe këtu 150 gram kosë, edhe i u dhe këtit pak kënyrë, janë dy lugë, ta monika, i përzi mirë, të vizën e dupo për sipër. Udhë me amenje ke 150 gram ujë. Ujë, këtë ujën e kam ujë me gaz. Gjithmonë me këtë lloj recete unë përdor ujë me gaz, se mban fjen e byrekut të butë, prandaj e përdor me këtë mënyrë. Po këtë gjithmonë e du për sipër, për t'i lyng nga sipër. Ja, me një të verdhë veze, pa të bardhin, e përzi.
Ashi për këto lloj byreçkash, unë kam marrë një tavë, tavën e sobës, të gjithë e njihni, e kam lyp pak me këtë yrën që kam përgatit me të lynë edhe me voj ullini, por nuk i hudhë shumë yrë, se këto pitat e gatshme nuk e pranojnë shumë yrën, bëhen të nevëriqme. Pra ne gjithmonë këtu duhet me karar shumë yra. E vek një tepsim këtu, tavën. Tashi marrë dy fletë nga këto. Këto i kam danë mes, pi byreku të zakonshme, nuk kam lakmu të kështrejta, një gjo e thjesht, pa shumë shpenzime, se byrek është, ta ne i thash që nuk është se të bëj saltanete, jam kanal popullor, si që gatuj për shpinë ti me munohem edhe të kju, edhe i hudh tashi këtë kozin e pregatit me ynyrën e lartë një petë, fillimisht. Nga e qirë. Nga që. Gjithë më shumë. Në kam dy fije. Nga. E voda dhe këta. Ta nuk i hedhë më kosin, po i hedhë i nyrën e thjesht, që kam pregatit, e lykë shumë, fillimisht. Gjithë më njo shumë i nyrë, pa kësa të lagjet furqa, s'keni furqë të bëjni me gishtat, s'ka në gjo, me dorë kemi gatur gjithë më. Anë visa i la durët, nge lën durët lava pjatë, ma një masë me lukë. Mushin e bëj pak të plotë, se kam haqë plotë, s'kam se bëj me të rezi, se mush dy tava dhe tje në shpi. Ta shi këtë masën, e morë dhe gjithmonë të duhet jenë nga 4 gishtë, gishtat e mi. Bojnë një sa të doni, unë këshu i kam bëllë logaritë. Për para se t'i mjërë, më falni, uj, gjithmonë ansoret i lyme pak uj të ftohtë, uj qesme, që të rindë bashkume, mos të hapen. Edhe e kthej kështu në këtë mënyrë. Ndaq kthejini anët, ndaq mos i kthejini, është puna juaj. Unë do t'i kthej pak, që mos dali dhe hargja gjatë pjekjes. Ja, vetëm me ujë e ftohtë, i lyp gishtat. Ashtu. Ashtu, merë dhe i palos, e lyp dhe pak gjithmonë me ujë e ftohtë. Dhe i vendos në këtë mënyrë. Vazhdo me tjetërën. Ja dhe byreçkat, ku bon hazër, me një pak o nëzora plot këtë tavën, edhe dy, që më të prunë dy, 4 petat e funit. Ta shtim fillim, mon një 2 stika demë, këshu, 2 copë, jo më shumë, dhe i qpojnë a i qikë, këshu, në këtë mënyrë, vene-vene, largë-largë, i qpojnë gjithën, po spatu si kadente, boheni me pirun, si që bonim ne atere. Po kjo është shumë rëndësishme, që t'i dali avulli, spinoqit, dhe t'ngellet i but. Ta shi marrë dhe i hedhë i nyrën, i lyp pak me fuqe, jo të te prume, kam thonë kjo loj gatimi zdo shumë i nyrë, nëse është pejt fabrike, në kësi e dorës, që e thithë, i nyrën, edhe e bëtë shkrifët, kjo e do me karar pak,
Në të boni dhe thjesht me gjallë, po unë ruhem shumë nga gjallë, për me thonë drejtën. I kam shumë i ndyrë natë, pra ne, po me klynë kjo bëhet më e mirë. Po i qikë voje do prapë se e bënë të shkrifët, në vaj gjitha ne edhe në baklava e shkrifton pejton. Shien e ka shumë të mirë, po që deret i ka të mdoja në organizëm. Janë byreçka shumë të mira, shumë të thjeshta, do të noqni dhe kalamajt, sa t'ja bleni në përfurat e bukës, nuk ka ndonjë gjë edhe me pak kushti, shumë pak kursime, si me pi dy kafe shkojnë. Tani e lyme me këtë vezën e hollume, pak me ujë, ju thash ujë gazu, kash ishet vogla. Vesë përkas pak si i përkëshu, që të rrinë të puta. Do pa kryzë me të kjo punë. Në soba gjithmonë duhet jetë me gradacionin, unë e kam e 220 gradë, nësa të bojnë asë 20 minuta, 35-20 minuta. Ato tu e pa me sy unë tuj, si janë visa, se se cila e di sobën e vetë, më mirë se në gjdo kush. Pra ne për atë pjesë unoni dhe t'i realizoni vetë si janë visat që jeni. Shumë në regull tash, i fusë në furë. Furën e kam hapë një 5-6 minuta më përpara, se nuk du të nxehet dhe aq shumë, një zjarë mesatar. Jam shumë në regull tash. I kam gati për furë. Ja dhe byreçkat, janë gati, janë pjek. Janë bërë shumë të mira. Edhe të buta, ashtu si që duhen. As të qulta, kërce edhe shumë të mira.